temperaturat kanë pësuar rritje, kjo është ndjerë sidomos rritja e vlerave minimale, ku në disa zona ka qenë edhe temperatura e natës 30 gradë, ndërko maksimale sot 21 gradë, më problematike situata është paraqitur në qarkun Elbasanë, zonat Rrik, Belsh, po ashtu edhe Gjirokastra, Ura Vajgullore, Berati, këtu kanë qenë edhe vlerat më ekstreme, ndërko në veri mund të përmend Koplikun edhe Shkodrën, janë edhe zonat ku janë shënuar edhe temperaturat 21 gradë, temperaturat të matura në hijen këto, ndërkohë që ne kemi theksuar gjithmonë për ta shpjeguar për publikun që i nxehti në diell ndjehet të paktën me 5 apo 6 gradë më shumë, plus edhe faktor të tjerë që ne i shpjeguam edhe dje në fakt nga këto masa ajrore që na kanë sjell me vete edhe një lagështirë duke qenë se kalua në përmes dhe. Sa ka qenë Lajda temperatura më e lartë regjistruar në Shqipëri? Temperatura më e lartë është regjistruar, siç e thash, në Belsh dhe Cërrik 41.4 gradë, ndërkohë dhe Gjirokastra ka qenë afër kësaj vlere me 41.3 gradë, duke bërë që ne e ndepresim sonte edhe nesër për të fiksuar dhe vlerën më të lartë që mund të regjistroj kjo valë, por duhet ta shpjegoj për publikun që këto nuk janë vlerat e rekordeve historike, pasi në Shqipëri kemi patur dhe temperatura 23 gradë nga valet e të nxehtit afrikan. Pra jemi në një valë që ka sjell temperatura të larta, do të thoja, por jo shumë të larta që kemi përjetuar dhe verat e tjera, nëse të përmend këtu verën e 2019-s ku kishte është cilësuar si ndër verat më të nxehta edhe në rang kontinental dhe global, fat. Dakor, po ky i nxehtë aktual duket sikur nuk është fort normal për muajin që ne jemi qershorin. Po, ato do të shpjegoja absolutisht. Në fakt, valet e të nxehtit janë më të ralla gjatë qershorit, zakonisht ne i presim korrik dhe fillimi gushtit, që janë më sistematike, nëse do ta thoja kështu, të paktën gjatë dy dekadave të fundit. Këtë herë kemi patur që në muajin qershor aq më tepër që ne kemi përjetuar një pranverë goxha të freskët dhe një fillim vere, pra fillimi i qershorit ka qenë goxha i freskët dhe kjo është ndier menjëherë dhe ka krijuar një farë problemi tek të gjithë njerëzit, duke qenë se ajo vapa erdhi më një herë, pra nga temperatura rreth vlerës 26-27 gradë që shënoi dhe 28 gradë qershori, kaluan më një herë në këto vlera. Nëse do të flisnim për një qershor normal, vlera duhet të ishte 30-31 gradë, nëse do flasim për parametrat. Tashmë siç e kemi thënë, ne nuk mund të flasim më për parametra normal, duke qenë se edhe vetë ndryshimet klimatike kanë bërë të tyren. Është anormale nëse e analizojmë për klimën, por jo e pa parë dhe e pa zakon për sa i përket verave që ne jemi mësuar t'i shohim, në fakt gjatë në çdo verë po thuaj se kemi valtë të nxehtit. E kuptoj. Se si është moti sot, se si ishte dje, ne e mësuam nga deklarimet tuaja, Lajda Porja, dhe shikuesit i kanë të gjithë sytë nga ajo që ju do të deklaroni. Kështu që çfarë parashikime shkeni për në ditët në vijim, po ndoshta dhe orët, pse jo? Po, atëherë do të thoja që sonte gjatë natës edhe nesër duhet patur pak kujdesi, duke qenë se sot dhe nesër pritet edhe kulmi i kësaj vale, ku temperaturat e natës, siç e theksova, në pjesën më të madhe të territorit janë mbi 20 gradë, pra nuk ka temperatura në 20 përjashtuar juglindjen, pra qarkun e Korçës ku vlerat janë 18 gradë, vlera më ulët, ndërkohë një pjesë e mirë e zonave, siç e theksova më përpara, ato zonat problematike që citova, e kanë edhe temperaturën e natës 30 gradë. Sonte dhe nesër mbetemi në këto vlera. Dita e premte sjell një rënje, do thoja, të papërfillshme, një rënje të lehtë me 1-2 gradë, ku do ndjehet pak më freskët zonat veriore dhe juglindore, ndërkohë pjesa e tjetër nuk është se do ndjehet shumë ola, edhe pse temperatura do të shkojë nga 41 në 40 në disa zona, apo në Bregdet nga 39 në 37 apo 38, organizmi njerëzit e ndjen të nxehtin po njësoj. Të fresku ne do ta ndjejmë në pjesën më të madhe të vendit vetëm ditën e diel, ku të dielet të paktën do të kemi do të shkojmë në vlera 36 gradë në zona të caktuara, por një pjesë e mirë e territorit do jetë 33, 34 apo 35 gradë. Krahasuar me këto ditët e nxehta, vetëm të dielën ndje pak fresk dhe qershori mbyllet me temperatura të larta, jo në vlera 40 gradë tashmë, por në vlerën le të themi nga 33 gradë deri në 36 më larta në rang territori. Ajo çfarë dua të them në fakt është kjo valë po qëndron më pak ditë,
sepse zakonisht valet e të nxehtit afrikan janë nga 6 deri në 12 ditë, dhe nëse do të vazhdoni, do të vijoni deri në 12 ditë me këto vlera, do ishte vërtet problematike. Të herë do qëndrojnë pak më pak, por do t'i kemi, do t'na vizitojnë së shpejti dhe në muajin korrik, nuk është se do t'i kalojnë me këtë herë. Në fillim të korrikut apo në mes të tij, kur do t'na vizitojnë prap? Në fakt pritet që ditët e para të jenë disi më të freskëta të korrikut, po pritet që nga datra 4-5 të rikthehen sërish valet e të nxehtit. Se sa do jenë vlerat ekstremale, ne do jemi sërish për të dhënë informacionet më të sakta dhe a do ka përcehen vlerat historike të shënuara në Gjirokastër dhe Elbasan me 43.4 dhe 43.5 gradë. Tashmë deri më tani nuk është ka përcyer kjo vlerë. Edhe me këtë val nuk ka përcehet, pasi vlera më e lartë të shënuar 21.4 gradë dhe 21.3 gradë. Presim dhe nesër që mund të ketë ndonjë 0.5 apo 0.6 gradë, gjë e cila nuk është shumë e papërfillshme, do të thotë si rritje, por kjo është vlen për neve për ta analizuar si verë, për ta cilësuar ndërverat e nxehta apo jo. Nëse krahasoj me verën e kaluar, kjo është më e nxehtë. Verën e kaluar nuk i kemi kapur këto vlera në fakt. E kuptoj. Mirë, faleminderit për informacionin e detajuar që na përsollët Lajda Porja. Gjithë të mirat. Faleminderit dhe ju uroj një javë të mbarë. Gjithashtu.